Misionin e parë si kryetari sapo zgjedhur i Parlamentit të Malit të Zi, Darko Pajovic e pati në Shqipëri. Ai ndoqi nga afër mbështetjen që deputetët e shqiptar i dhanë në antarësimit të vendit të tij në NATO përmes ratifikimit të protokollit të antarësimit, vendim që Pajovic e konsideroi si një hap historik. Me këtë antarësimi në NATO në të ardhmen siguron që shteti ynë është në drejtim të mirë, që kemi fillu me reformat të gjithëpërfshirëse, sidomos në sundimin e të drejtës. Më herët numri 1 i Parlamentit Malezez u prit në një takim të veçantë nga homologu shqiptar Ilir Meta, me të cilin ndan bindjen se antarësimi i Malit të Zi në NATO forcon sigurinë dhe stabilitetin në rajon. Adherimi i Malit të Zi në NATO si dhe avancimi drejt përfundimit pa vonesa të proceseve integruese euroatlantike për gjithë vendet e rajonit ton janë kyçe për forcimin e perspektivës së paqes dhe stabilitetit për Europën Juglindore. Për ne NATO nuk është vetëm një aliancë politike dhe sigurie. Ajo është e rëndësishme për sigurinë e paqes jo vetëm për shtetin e Malit të Zi, por dhe të vetë rajonit tonë. Dhe ato shtete në rajon që në këtë moment as nuk mendojnë për antarësimin në NATO, në një të ardhme të shpejt do të fillojnë të mendojnë në këtë drejtim. Gjatë qëndrimit në Tiranë, Darko Pajovic pati një takim edhe me presidentin e Republikës Bujar Nishani, me të cilin diskutojnë mbi proceset integruese euroatlantike të dy vendeve dhe bashkëpunimin dy palësh.